Nuk Besoj qepën unë e nxora këtë qepë ropqire këtë. O Klevis, a ke akull aty o vlla? O, akull, po, ta fusit të koqet. O, Klevis, akull ta fusit të topet. Po, ne. Akull, edhe ta fusit të topet. O, bo, bo, ku të vedi më? E, po Pa tash që i ka... e mua atje vlla. Edhe të Je me bërë... mua apo je me këta atje? Me topet sa i la i dhi. Jo, jo, ajo puna e qepës ishte e mirë për zotin, unë s'ndryshe mendim. Ajo qepës është për avion. Rëp ta vjoni ta daj ta daj bërzhit Ajo tani që su. të avion një, kurse kë me akull ose te koqet ose këtu, ose te sqepa, ku te sqepa, akull. E mbaj këtu. Kë? Akullin. Po, po me akull. Jo se është e thjeshtë ata ma o baba, le ma po Maria. qepa. Sa është e thjeshtë se me akull është e keqe, se ke provuar ndonjëherë ti. Po jo këtë me qepë, se këto do bëjnë me me këta pastaj keq Ku te fare. qepa. Po baja në krati, unë baja me një anë bishti, mos e mbaj Jo, drejt. re babi, ç'a bën ti? Po si dalë unë do ta bëj shitje s'del ti, profesor. Si do ta ta bëj shitje ti. Po mi bëj një herë provë, qofse duke shkejt Po të ç'a provë po bën, ç'a provë? E veti provë, na, veti provë. Po bëj një herë E do provë. të shme me apo do bësh? O sot, do hapi Direkt me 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 këtë qepë Ore. qire, që të doli kjo qepë valla. Bëj një herë provë, bëj, u shoh. Mari- Presin Fabio prandaj. Po lea, o babani, për në që më jam, po në që nga. Po si futa unë valla, se kam fare. Ore, po pyete Fabio, në vi apo jo? Ja, ashtu shumë rëpt. Ku jeni Fabio, zë profe, a do vi ajo? A të shkoj. U ma logu. Po po Fabio, dushku ku është valla? Erdhi. Pra, pse po futçe? S'të që unë se s'pata bateri. Ere drejt se thamë se më... Do profe tani u futëm. Dala ta përbonat që flasin. Pa jo më se sa rruj leshin për ato, unë orte se ato t'jenë trema në Durrës më kanë për ditë. Alfred, po. Ajo të thonë, ortaj, ajo të folë shqip ajo orë. T'jenë trima tham në Durrës më kanë për ditë mu, si më shefem ku ju. Qysh je të thonë, re? Unë e kam bezdi or burr se nga që na bëjmë shaka njëri me tjetrin e këto kujtojnë se na jemi tu tu bë luftë. A jena të luftua? Për zotin jo jena të bë shaka. Pa se kuptojnë sensin e lojës. Për zotin, për zotin. O Klevis rëp të shtëpis 140 euro i bleva, se u mërzita një i bleva kështu me fter direkt telefoni. I profesore. Punoheshe. I Për zotin. zotin. Jo, ai dënimet i bëri, kështu që edhe ti Jo, duhet unë të bëje. dënimet i bëra, unë nga bërë gjithmonë dënimet. o. Jo vetëm me ty. Po, po. Ja është i rregullt. Kur kam, Jo i unë ke kam bo për zotin e në ta them sinqerisht. Po shok, në Arnitës jam unë, po kam kam lind E ma lëjnë edhe ti edhe bangallat edhe knashmi. 16 vjeç kam ikë në Durrës, 15 vjeç, mbaj më Tani edhe mërzitem në pjesën e lojës, e kupton, nuk është se Po e Fabio, Ajo është ti e shpjegon është ti që s'ka normal. ikur dielli akoma vëlla. Tani edhe e lojës apo. Rëp se di se si jetoni ju që gjeo prof. Pre, a ka, a ka orare për shembull se kur punoni kur atje? A ka orare se kur punoni dhe kur fleni gjumë? Mi rujt zoti, si me me shpërndarje live. Edhe me komente pozitive. Faleminderit gjithë. O Fabio Lala, faleminderit për avionin, valla, se mos më takon Po avioni. vlla mos e vrit menen hiç për zotin tu fort e se Se Fabio, po çka ke bë? Ke shetë në shtëpi ajo? Rujt zoti familje. Ha? Mos nuk A ke nuk shetë më në takon shtëpi, avioni, më takon vetëm më Jo takonin një është ai jo më. Vetëm dy balenat më takonin mua. Jo jo, avioni ta gjujta kret për shef për zotin. Po pra, po, po s'më takonte avioni, këtë po them. Jo jo, unë ta gjujta për shef. Më rreth. Ta dim pse. Ma bëni zemra me ta gjuj se u kënaqem për zotin, se kam për një avion. Më rëp. E kuptoj, valla. Unë vetë kënaqemi që ashtu si të kënaqemi ta di morim lek me veten në vorr. S'do morim asnjë Jo, gjë. asnjë s'do marr asgjë me vete. Si ai s'ka, si ai s'ka, s'ka. A ke shetë në shtëpi o plak? Ha? A ke shetë në shtëpi? Si ç'a shtëpia? Në shtëpi bari. Shtëpi bari. Për zotin o, o babale kujtojnë gjithë se unë merrem me çdo gjë, apo s'jam marr kurrë në jetë, unë Po ndërtim. Fabio, po unë e di që ti s'merresh me ato. A merresh ti me shtëpi në Dubai o plak? Ah, apartamente, po, o vlla. Pse e thua pastaj me çfarë shtëpi? Si ti me të punë merresh? Ah, ah, po se të kam thonë, sak. Po, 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 jo, Po është bën ai njeri respekte kam për marrë. ty me mbiemrin tënd kam një shok nga Aranitasi. Oh, Nuk kam- Po, po ke një shok nga Aranitasi me mbiemrin tim, ti je këshyri im, vëlla se s'ka asnjë njeri. Asnjë njeri tjetër nuk kam me mbiemrin tim përveç fisit Nuk tim. kam bo, nuk kam bo lëvizje njëro baba Leshtaj ka. Ja, është lule, çuna lart e poshtë. Lule, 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 lule. 12 veta na i lule, 6 lule janë deri tani. 12 veta na i lule, ec, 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 rosh, ec, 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 ec. Më vjen me qesh me Klevisin Kush se pra si e ka emrin? tani do fitoj Klevisi. Ec, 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 ec. O Ghost. Zoti, faleminderit. Respekt. 200 k like e rujt Zoti gjithëve. 208 k like. Faleminderit gjithëve me tre pikë. Alfred Rizotish. Pse është ditë? Po ditë është e çuna se nuk bëhet natë, ç'a të bëj unë, ta bëj natë me pa hirë, nuk bëhet. Është ditë. Si bëhet natë ky kollaj profesori. Me qa e kemi apo se kemi një për qef? Në Aranitës jam o xhim. Me erdhi një djalë du më tha me qa e keni se ndoshta do të më hedhi olla. Në Ertit Rizoti vëlla. Me thënë drejtën, me erdhi një djalë të për zotin, vi Në Toronto. Ja, ti më the. S'ka ka gjetur, e, unë s'u keq. Jam mësuar ta me qa e keni me Po mua. profesor, ku je tani vëlla? Në Shqipëri apo në Europë tash ti? Tani që dole me fjalë. Çuan në Shqipëri ty apo je në Europë? Unë kam dëgjuar për një gango nga Ballshi, për kë Alfred? E bale vëllai. Dolce. Rujt zot. Në Itali. Unë teko. O Klevis më vdiqe tu qeshur Tani këtë. aty je me letra ti, si funksionon? Çfarë letra shketi vëlla? Çemi komshi. O, babë sa kemi qesh atë natë ore. Fabio, Akoma ishe Ghost. këtu. Kur ishe në Vlorë, sa kemi Po, qesh. do vi prap tani kismet një mas një jave. O Mikael. Sa kemi qesh atë natë. Po, s- a, do të nisi prandeja. Zoti dhe ti. E dëgjova, e pashë Alfred. Asfirje. Komshin gjajmi. Unë teko. E, Okej, vëlla, okej, okej. O, çuna dhe goca, ora këtu është 12 pa një çerek. Ore, kjo, ore këtë më thojnë mu, thuj profesorit t'jap një dënim Klevisit, po unë du të bëhem me Klevisin, o vëlla. Të bëhesh ti me Klevisin me babalin. Po bëhemi një herë, bëjmë provë. Hajde. Hajde ku bangeni të bëj dënime gjithë natën. Po Klevisa pranon të bëhemi bashkë? Ha? A pranon të bëhemi bashkë? Ishe si më duket ta ndërroj lojtarin vëlla, për zot. Të ndërroj do vëllai lojtarin, si. I miri keq, i miri keq, po i fiton një dy loja me mua. Kështu që Po nuk është muhabeti aty, po se ndërroj dot lojtarin, kështu kam lozë gjithmonë se kam ndërruar asnjë lojtarin. o. Jo, ka drejt faktike, ka los gjithmonë kontra meje. Mos u bëj asnjë me Fabian, shumë shumë i keq ky Po Fabian. pse? Po u që ndrova lojtarin, se u do të me profesorin, si i bie o Klevis? Nuk është muhabeti aty o vëlla, po unë gjithmonë tani s'kam nuk kam dëshuar ndonjë lojtar. Me atë që jam bërë kam qenë në fillim në fund, pavarësisht se kemi fol me njëri tjetrin kështu se është loja vëlla. Se Milan të rritë zoti, o vëlla. Po mërzi se ka një. E po do mbajtur vetja dhe në burg me çupe se po se e mbajte. Po çuna dhe goca. Da. Atë zemrën e vogël atje lart. Çoheni pak. Ju që se keni çuar. Po, Teko. Atë një pikë. Jo, Ervis, jo, vëlla. Republik. Gocat janë ke filloja plak. Ju që se keni çuar çu. Da atje lart. Fati parë s'ka të çarë. Rosian, respekt, vëlla. Shumë faleminderit ju që bëni follow, çuna, shumë faleminderit. Faleminderit. Sa gjithë ju që klikoni atë plusin atje që bëni follow, shumë U bito. shumë respekt të gjithë ju nga i pari deri tek i fundi. Po ka poshtë. 600 veta që qeni, shumë faleminderit të gjithëve. Respekte për 604. Sinqerisht, dhe na respektoni, na vlerësoni, rrini këtu gjatë gjithë kohës. Shikore si fitove, u Klevis. Gjuhë kushtrimi dora vet, kushtrimi i madh për kushtrimin. Mikaela ke dorez tjetër. Ja, Klevis, tani kemi dorez. Do ti të jellë valle. Qio, kërce, brizgun e ka mu. Ole, ja le kapitan. E rujt zoti me tre pikë si respekt. Po goli faleminderit. Nino, Altë, faleminderit. Albo 00 faleminderit. Leon Grip faleminderit. Motra. Claudia. Boss. Çau kërce thotë, jo jo ç'ke. Çau kërce. Motra Albos faleminderit. Eli Kodra faleminderit. Alp. Ore, shumë mirë, ashtu të flejmë, zoti tim të flejmë. Ushtrim faleminderit vëlla. Jam në punë Qa kam e kemi, po ku ti gjuhë, me qa e kemi vëlla? Rujt zoti. Me qa e kemi tani apo? Me të futur në dush. Po pse ko? Rusian. Po në dush isha. Full prap. Me qa e kemi o Fabio? Gifti parë për tre, çuna. O vlla, lojën tjetër e bëjmë me qatë dush, mos kujto se u dorëzova. Po se po më thonë njerëzit tu dhe. Ui, qa bëra kështu? Qipsha Michael Jackson. O vlla, o shok, do me bë lojë ti vlla, do bëjmë me kaposhë plot. Një sekond, o babale. Po, po kam qepun o vlla. Ore, ke qep ti, po dhe ne kemi qep, po dhe. Po Ej, vajte për me qep o vlla. Gjoj sekond, këtë lojë nuk e kemi me gjë, o Klevis. Mirë, o vlla, mos i di gjithë këtu te kjo lojë. Lojën tjetër me dënim. O Klevis. Dënim, lojën tjetër me adrenalinë, me dënim. Këtë lojë, dëgjoj këtu ore. Ore Këtë tani lojë- që u haper treshi e gjete pa dënim o Po profesor. desët, po desët me kaposh mirë, po desës O lozim. vlla, këtë lojë të marrim doreza, o shok. Po po e Klevis, morën ata lojën, ma Dëgjoj një sekond, o vlla. Loja Lojës për të tjetër- fituar lojra, lojës tjetër ku çuna do duhet të kesh lozim, sa më do shumë lozim, doreza. do lozim me kaposh pa doreza. E kupton, o Klevis, duhet të kesh sa më shumë doreza, o vlla. Ha. O Duhet në Tego. këtë lojë tani si jesh Berti këto. ku Çuna qit duhet pik, të qit kesh pik, sa qit më pik, qit shumë pik, doreza qit pik si nga unë si nga Fabio, mos ta marrin lojën ata, mos ta marrin lojën, mos ta marrin lojën. E, mos ta se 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 na marrin dorezën tani, se kemi dorezën, ta kemi për lojën tjetër, se kemi dënim lojën tjetër. Ore 10, ore foli, ore Fabio, foli 10 lojën, pik. shok. 100 pikë, 100 pikë, 100 pikë. Foli lojën, o vlla të kapim, foli lojën, o vlla. 100 pik, Se ta marrin, çuna. ta marrin doreza, marrin doreza. 100 pikë. O do duari. 100 pikë, 100 pikë. Pik njeri, o çuna. 100 pikë njeri o vlla. Mos na ikën në dershi. O bravo, i kapëm. Bravo Kushtrim, bravo. Ka del si luan. Po si luan nuk po se kuptoj, ore çuna dhe Çuna goca. për tre, si nga unë, si nga Fabio, katër për tre. Rusian, Çuna goca, çuna goca, Ja, çuna gjuaja goca, tani çuna ato goca, çuna goca, goca çuna, çuna goca, vetëm për tre, 50 sekonda, çuna goca. Po doni për tre, u doni. Me vezë. Po ku di një vezë s'ka vezë jo. Londo. Se kërë. Për tre të gjithë. Nuk ka vezë, o valla. Si ka qenë? Ka ngel, ka po si një shterp. Londo. Për tre, Ego. Ore jesi për tre, ore për tre, çuna për tre, çuna goca O, për tre. teko. Çuna goca, fotoni në lojë për tre. E, ce, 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 Rombo. tre, her, tre, her, tre, her, tre, her, tre, her, Ka tre, se marrë ta marrin. Tre, o çuna. Her tre që mos ta marrin dorezën, që ta kemi vërtet loja tjetër Të se ti kemi diku vërtet të lojë vesh tjetër. topi. Ore ti gjona vesh ti Bravo, apo? Bajram. Nuk Jeta. ka vezë, o. Lojës për tre, o E, e, çuna. I ka ikur Bravo, pishke bravo, mishis ka bravo, poshtë, bravo. vlla, ka kërcyer na gardhi. Po el profesor, Dai, o dai, çuna dai, për dai, tre. dai. O, bo, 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 zjaramita. O, bo, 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 kushtrim. Kushtrim, a bëre kaçurel. Jasha Madonna. E Fabio, e çuna Na e gjete këtë gifin o vlla, na e shpike këtë vlla. U e xhyet. Ure po E, çfarë shpike, po bën po kjo plagës. I erdhi zëri tani. Po s'ka gjë se lojës tjetër për shembull kur bëjmë lojën ne do bëjmë me kaposh. Mikaela. Po pra Ervis. Mi më se mrapa bëjmë me kaposhin, na morim rrezikun, s'ka problem. A të karikojmë vetun, ti gjuj vetes. Vetës, po çfarë fitimi ke po i gjyte vetës? Ku ke ti o vlla, do të të lojën. Po çfarë fitimi ke dëgjosh vetes ti po le. Po ç'pun ke ti vlla, dhe që do të fitoj lojën. O Klevis, rri i qetë, fitojmë këtë lojë, marrim doreza. Çuna Ore, dhe goca po, mos harxhoni ore, po- doreza tani. Po shoku, po lutem me kaposh, do lutem pa doreza, o plak. Po ç'po sa zhi me kaposhun o vlla? Jo, jo, po pa kapos lozim ne. Po le mos lozo, çfarë them? Nxjerr kaposhin kot tu. Pse çka ka kaposhi? Po çka ka është për qef, për qef ti, si çka ka. O vlla, ky çka ka kaposhi o vlla? Nxjerr kaposhi, bëj kaposhi ka kakao aty. Po çka ka ka ka? E, më Ervis, më Ervis. Unë teko. Rohte e shtëpisë, unë teko në e motër. Po ti pse si gjuj deri 3 shto vlla, kishim mbaru punë, kishim marrë 12000 pikë tash. Çuna, fotoni të gjithë në lojë. Unë teko. Po çuna do ta Po marrin çuna lojën. dhe E goca. ka mytë në e motër. Fotoni të gjithë Si merre në doreza, lojë. se ti vlla si merre doreza. Duhet Po, marrim duhet të të lojë që gjithë të marrim bashkë. dorezën, duhet marrim të lojë që të marrim dorezën. Do ta marrim ne dorezën, jo juve. Krebe njëri që ta marrim ne dorezën. Si nga unë, si nga Fabio, si nga unë, si nga Fabio. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Foli lojë, foli lojë, foli lojë, na e morën, foli lojë, foli lojë, foli Për lojë. zotin, s'ke me njëri. Bra. Ua, na e morën. Lucian. E shtëpisë. O el profesore. Ari kari. Rusian, trujt zoti, o vlla, respekte. Bravo. O el profesore. O çuna dhe Bravo, goca. Klaudia, bravo. Okej, Vlla, bëjmë tash si burra, ta lozim me kaposhin. Visi kemi në marrë DN, kemi marr kemi marr katër doreza. Po goli, Ne çfarë bravo. kemi? Faleminderit. O vlla, Jeta, ta jeta, bëjmë, faleminderit. ta bëjmë lojën pa doreza. Rrit zoti, bra. O, ore bale tashi, ore ti, ore ti jeme, ore, ti je që ke, ore bale çka ke sot? Faleminderit patër. Ore pa doreza, o vlla. London. Matias, Ore me faleminderit. mezi morëm katër copë, po shoh. Po mbaj për lojë tjetër, o vlla, Faleminderit, pa doreza. kushka, faleminderit. Jo, E, jo, nuk Jashtë ka. i veta jeni live, shpëndani live, ju rujt zoti me tre pikë. U kushtrim, faleminderit valla. Babali, babali, djali. Se me mua do ajë ato. E di vllai. E di unë që ti. E di, Çka e ke vërtet ai jetën për Do qesë. lozh, do lozh me kaposhi pa doreza po jo. Po, gjeni dënimin e çuna. Me çka e kemi dënimin? o? Me kaposh pa dorezë. Si me kaposh pa Pa dorezë. kaposh. Unë u mundua për dorezën. Ore Grevis, e kemi me dorez pa kaposh. o Ore vlla. të dyja palët u mundua për Ora ai do dorezën. lozh me me kaposh, çka ke ti profesor? Ai do lozh me kaposh valla, çka ke ti? Po Nuk pranoj unë që të lozi Grevisi me kaposh. Po lërë se se nxjerr kaposhin unë o vlla. Po shoku, i o vlla, du me pa kaposh, kaposh me llakasa, mos e ma ka bërë kaposhin bythçik, do ta shoh, po, ta kontrolloj. Nuk e nxjerr o vlla Fillove kaposh. ti ore, ka bërë kaposhin bythçik, fillove ti o vlla. Po ku ta di unë plak? I ka fara me vaj. Le, vlla, le, ku o është, vlla, Klevis, i ka hajt fare, do të ikën, o Klevis. Ore lëre tani o çka. Po leo çak, ore Klevis, po edhe ti E me ti dha më duket, goja ikën. o babala. Klevisi më duket se s'e ka kaposhin fare, po vë se i ka ngel kot Ka kaposhin. ngel emri fiks. Ore çuna, gjeni sekondë, ta keni edhe një gjë ju. Kaposhi nuk vete 100 vjeç, ore se lat koqen e namit, ore. Çe filluan ata di tani. Nuk vete 100 vjeç kaposhi, ore. O Nuk ka çuna, fare kaposhi kaposhin, 2 o vlla. vjeç, 3 vjeç, 4 maksimum. Ore se lat nami, jo bet kaposhi legjend, ore. Kaposhi Ka pas ka kaposhi që ngordhur. fillim TikToku, do vlla. Po pra, pra ne thamë. Kaposhi mund ta ketë bërë një ditë Klevisi me Oris aty është kënaqur për qef. Jo, sa gjëra deti, kaposh, kaposh, jo gjëra deti. Jo, Se sa- Po pse s'na tregon normal, pra? kaposh ata Klevis? që bën. Ki, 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 ki. Ore do të na i lojmë atë nima apo jo, ore ngelet më te Po vlla, kaposhi. ka kaposhin ose Ka ke ngelur atë tu, kaposhi, kaposhi, jo na çmendën do. O Klevis, Po, ti, o vlla, ne edhe dum- këta na ajo që ti, o Ne Klevis, na ajo që ti reagon më shumë. Çka ka këtu apo? O Klevis, ti reagon për kaposhin dhe ata të kacmojnë te Gjel kaposhi. fushë, bravo. Të Ore më ngacmojnë kanë ata se katër ti reagon. kaposha unë valla. Gjeli, gjeli. Megjithatë janë katër kaposha, ai është kaposhi i parë, pastaj janë ata të tjerët. Po nxirr na një të vogël edhe ti atë bar, trego një Po kaposh. ku të vete tani si është në do po Dëgjoj se, o, dëgjoj, dëgjoj sekondë, dëgjoj, o Klevis. Edhe një gjë ta garantoj unë, ty, nuk mbaj mend kaposhin ta, o vlla, cili kaposh ishte, nxirr. Jo, ma e menun kaposhin. Po shoh, se mos ta nxjerr punën e na thuash kaposh. A dhe lozimin ai të nikës. Do bën nxjerr kaposhin, kaposhin time? Prit Rosian, prit një mos bëjmë na i loj. Me kaposhin. Vetë Jo me kaposhin, jo, hajde bëjmë ai lojë tjetër me të nima. Ape Ar burr, mirë, okay, a ke kaposhin ose ke, vetëm këtë muhabet. Po vlla, po le tani ça un kam katër kaposha tani, ça do vetëm të baç. Po mirë na filmu pak kaposhin e Mallakasës. Nuk e ka valla kaposhin ose ka ngordh në gripi, po s'më shoh tjetër, po, për zotin. Na i filmu pak, vetëm ta Ta gripi shohim. pulave, po nuk e ka kaposhin ajo ore. Tani do vazhdojmë loj me gjë tjetër, me dënim. Please babale me kapos, gjithë du me kaposha me rob shtëpi, o vlla. Ai e ka qepën aty o vlla, jepi Ora dënim këtu të kam unë kam Po më thot njëri këtu, 860 ore, brenda veç një kaposh. sekondë, vlla. Ore profesor, po më thot njëri këtu o shok, thot, ke 10 luana, më thot, mu po nxoj kaposhin Klevisi. Qysh tash? Ç'a të bëj unë? Sare? 10 luana, thot, o vlla. Kush është vlla? Po pse do të marrësh gifterin ti? Po ke ti. Jo, nuk ore, mund vlla, thot- ti je Jo, s'ta tregoj, nuk ta tregoj. Mos thot tre luana babale, i thojnë 13, 10 ti, 3 Po unë, ka 13. poshi. 13 luana. Dale o se shok. ke doreza ti, mos ik ti o shejtan. Prit këtu ti o. Prit këtu se Po more do dy bëjmë ai doreza. luan, do bëjmë na ai lojë tjetër olla me qep, na një çik kështu. Do Po bëjmë ai loj. shefën, ha për shefun, më kënosh. Po mirë, ta mbaj qepën goj 5 minuta, mos ta haje ta lër Jo, bishtin. jo, jo. Ta mbaj qepën goj. Ti se mbaj qepën goj tjetër, profesor. E, profesor, apo? Ja, profesori që është jep dhe mendje. Por se çka se çka ka ky profesori me ty o Klevis të këtë punit. Po si që si ti ka, si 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 shkrim e Po lot. si i mirë, si do të mbaj pishin jashtë. I dali qepa kështu, bishti. I jep dhe mendje. Mbaj që po gojë do Po të Klevis, jo mua. Alfa, jo, Ja je ta bëjt me avion ta fitoj unë lojën. Ja do fitosh ti. Pa fitoj unë këtë lojë, kam 4 doreza këtu. Për këtë betojmë, dy ka kaposhi, dy Mirë ka çfarë thonë çfarë, ai na mbyti çfarë, nuk e bëj çfarë na bëj. Ore, këtë lojë e marr unë, e kam unë këtë lojë o shok. O, Alfa, nuk Ne i me bëjmë. çfarë do të dua se fitoj unë se Po kam vlla, 4 ne do doreza. ngrën qep valla, se po u çmendem më një orë, po, ha. Ore O, o, Fabio, Klevis, prit ta shohim pak qepën, çfarë qepe ka ndorë? Ta haj qepën po me sheqer. Jo, jo, pa Okej, qepë. futën gojë, ma Jo, si një sekond, kushtet sekond, profja, prit, pesë prit, o minuta. Fabio. Po jo mos ajo është qep, shive, e ka prerë bythën para, e ka përdorur tjetër, tani s'ka ku ta hedhë atë do ta haj. E Po kupton? pra, bravo. Po vëlla, të kam për momentin vëlla. Hap qep, hap qep, qep të re vëlla, qep të re. Po ta hapi, ore, po ta haj qepën me sheqer o Fabio. Se s'e di, se kam ide. Ore, s'kam keq. Jo, jo, ajo ishte e bukur, ta marrë në gojë bishtin jashtë. Ja, je zgjuar, e? Ore, Klevis, bëj një herë për gallat një sekond, o vlla. Për këtë beton, një sekond për gallat. Ja, vëlla, ja. E, e, kam vlla, e. Jo, se ti me me këta 100 tajbena, të merre me këta unë pastaj. Mos. Bëj një sekond, o vlla. Po le se bëj me me për gjithë jetën, motrën. Ore, po po super, e me me këtu nuk të ndjekin njerëzit, ore. Po Jo, se bëj. vërtet, që që ta Jo, përgojë, po se lere vërtet. tani, vëlla. Po profesor, Ai shkon ku pastaj. pse pse gjithmonë profesor do më nxjerr keq Klevisin ti burin? Ja, shiko, ti u fute ndryshe ti tani, e, për. Tani më nxjerrsh keq mua. Çfarë Se di ku e mendove këto, unë se di si e mendove këtë me Oriana. bisht jashtë. E çfarë? Do losim do vim apo pa do. Respekt, vëlla. Tani si do e bëjmë, vlla? Pa dhe dënime të tjera vëlla. Për vete po të fusi qepën në gojë, mos ta han, ti marr bishtin jashtë një tren ja gjuj. Babalja se Jo di sa- treno, jo, jo tre, jo po i gjuan një kapele. Jo, jo, po i treni qiti rob. A mbaj 5 minuta ashtu e Fabio? Jo, 5 minuta i gjuj një balen, unë e, se di që di gjuj babalja. Mirë xhio. Po shok. Unë bëj ndihmë o ti Klevis. Nëse ban profesori të nim gjuhë unë ndryshe. Shiko qa ba bali është. ore. Here Fabio, si ta bëjmë valla? Që doni më vëlla, me shep me bithën jashtë. Për zotin i gjë kupse, çfarë bën si ka? Ju është një 3000 pikë. Ore të ndryshoj qepën fare unë se unë ç'më ba. Mm. Të ndryshoj qepën unë e nxora këtë qepë ropqire këtë. O Klevis, a ke akull aty vëlla? O, akull, po, ta fusit e koqet. Mm. O, Klevis, akull ta fusit e topet. Po ne. Akull, edhe ta fusit e topet. O bo bo, ku të vedi më. E Po po pas tash e e rrugë mua atje vëlla. edhe të Je me bëjmë. mua apo je me këta atje? Me topet sa i la i dhi. Jo, jo, ajo puna e shepes ishte e mirë për zotin, unë s'ndryshoj mendim. Ajo qepës është për avion. Rëp ta vjoni ta daj ta daj për gjithë tani sot. sot. Të avion një, kurse kë me akull ose te koqet ose te këtyre, ose te sqepa, po te sqepa, akull, e mbaj këtu. Kë? Akullin. Po, po me akull Jo po. se është e thjeshtë ata ma o babale, ma po Maria. shepa. Sa është e thjeshtë se me akull është e keqe, se ke provuar ndonjëherë ti. Po jo këtë me qepë, se këtë do bëjnë me me këta pastaj keq Të gjithë fare. tjera. Po baja në krati, jo, baja me një anë bishti, mos e mbaj Jo, drejt. ore papi, ç'a bëni? Po si dalu unë do ta bëj shitje s'del ti profesor. Ti dalu ta bëj shitje ti. Po mi bëj një herë provë, qofse duke shkej Po të ç'a provë po bëj, ç'a provë? E bëj ti provë, na, bëj ti provë. Po bëj një herë Po do provë. bësh me apo do bësh? O sot, do hapi Direkt me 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 këtë qepë Ore. qire, që të foli kjo qepë vëlla. Bëj një herë provë, bëj, u shoh. Marilusi ku jeti më? Lere ç'a qepë do bëj. Ore, hajtë se u them mund mos bëjnë meme, o vlla. Hajtë se u them mund mos bëjnë meme. Qa i thua ti, ti, vllai i Edi Ramës si do i thuash ti? Ku pjerdhin këta, po pan këta kështu, bëjnë meme direkt. Më thon drejtën, unë them o qepën, o kaposh. Jo, ore, si ta bëjnë unë, ç'a bëjnë? Po mbi ole ta qepën. Jo të haj, o vlla, ta fusin gojët ma mbishtin. 5 minuta. Po mirë, o, mjafton ajo ideja kur t'ja shtjeri Ti ja bën ai qepës. ta fusin gojë dhe bënë me dorë kështu. Po Fabio, mjafton ajo ideja kur ta hapi me atë dhe t'ja shtjeri qepës. Jo, po bëjnë qepën. Ta bëjmë me këtë qepën. Me këtë kështu? Po. E, Mos. Jo. si e Jo, shikon di se meme direkt Shala, atë. shala, shala, ku ku këtë plak. Jo me ngrën qepën o vlla, çat keq e ka. Me të ngrënë qepën po, po jo ashtu që është. E, ta hash. Ose e, ta kapësh qepën për bishti, edhe ta kafshosh dy herë. Një herë na ngrën, një herë na Ja, kafshosh. shiko Sa se të ketë për bishti, ta do të Edhe fap, më. Ja hoqi, ja hoqi bishti. Ja, ju. Po si o tani apo ju po. Nuk nuk valla, s'quhet se iku gjithë me qepës hodhën kosh. Do qep, do qep e re. E ka fshojnë në bisht, jo vlla. I mungon bishti tani jo vlla. Po mi, s'ka që... Ore, s'ka që le ta mbaj qepën bëj kështu ai 5 minuta. Haj qepën, o vlla, dhe nxire, nxire pak atë të bardhën, nxire kështu jashtë. Po mi pse më ha qepën, se s'po kuptoj. E, ram qa, ku kam një orë këtu, e. Mënda. Një ku e hapë piacere. Qepa është e mirë, e ha në unë qepën. U vitë sot, natën o Se mos është herë e parë. No, lot, o lot. O vlla, na qepa re. Isha një o babale. Isha isha një radhë në Greqi kur isha i vogël edhe isha me gjithë një një firrishim atje aty si kemi pastaj diku shumë veta nëpër shtëpi. Edhe shkem në ke supermarketi me morë ca ushqime, ai kishte morë dhe mish, e në ke ngrica, në kishte fut këtu, unë ke kasat e tu kalu ato gjëra dhe më thotë, o Fabio, ma shpejt e në kërcete, po shi shkeja mori thash unë, ai ma shpejt e në kërcete. Kur E di kush e vështirë? Mishin këtu më rëp shtëpia. E, te sjellat ose këtu poshtë akullin, bidonin. Aty poshtë, po qa, sa akull ke? Bidonin, ma bidonin. E ke të ngrirë? Po. Jo, jo bidonin jo, do ta thyesh, do ta fus copa copa. Ja, e Klevisa, do po fute bidonin. E, qa profesor. Do të bëhet bile fishku pastaj, do të Ajo ma akull e ma në burr këtu, nuk është problem. A, Ma. Maria, Maria. Jo, a di çfarë të bësh o Klevis? O, o Klevis, o Klevis, na gjej një, na gjej një shtëpi aty me qera për një 10 ditë valla, në august. Ha? Një shtëpi me qera aty për një 10 ditë do njëri. Kush e do? E do njëri. Ku ta gjej? Tani qa bidoni e ke atë të akullit, na i trego çik bidonin e akullit. Kam dhe atë që futu copa akullin në, në ngrirje, kështu që është vështirë. Po i, i ke ato copa të akullit, kështu copa copa. Ja ta shikojnë. atë. Pa shikoj një. Kështu që Ka vezë në shtëpi o çuna. jo. Jo, re, jo me akull, re. s'ka? Po akulli nuk është i vështirë o prof. Po ja atje. Qa thuj? Po, që nga poshtë. E, pasi ishin me akull, do po që kanë bosh, po ja, po. Po qa, qa, po qa ke aty? Qa ke? Ke bidon me ujë, me akull? Janë bosh, janë bosh, tha se ishin me akull. Gjithë ditë bëre Po, kujdes që në nga shtëpi. bidoni me akull, po. Okej, hape lojë. Që që nga gur fare. Shumë mirë. Tani, Fabio, qa do t'i gjuash? Rëp jo, se me akull, se pranimu me qepën, e hongër qepën. Ja, kape. Ore, me akull është më keq, seriozisht e keti? O Maria, Nuk më pëlqen me akull për mos harxo Maria, mos harxo dhe. Ja, e vlla, me akull ta Mari bëj Lush. 5 minuta atje poshtë. re. Unë them e Fabio ja vlen. 5 Me akull minuta ja vlen apo për zotin e madh. Është më mirë me akull se me qep. Po si do më thonë do heshe brektën e të fusi akullin? Po e fusi, si që E fusi brenda valla, të koqet. Pa, pa, atje do e mbaj 5 minuta. 5 minuta i shive motë. Jo 5 minuta, jo po 10 minuta vetë të, të vdesun, e. Rob të shtëpisë 5 minuta Ta po, bën një, po nuk vlla. e 5 minuta o profesor, nëse ai nuk vetë në spital unë t'jap çfarë dekarit. Po çfarë le çfarë thotë, çfarë thotë profesor, jo po një orë o profesor. Jo, po nuk vdes jo. Nuk vde, jo, nuk vdes, po thjesht Klevisi nuk ka më koqe. Po ti çfarë do që të më ngrin mua koqet vetë blesh kari unë apo? Nuk e shkon ti si është kjo apo? Po mirë, 3 minuta. Sa të gjuj unë o Klevis ti? Ha? Për shembull, ç'a pretendon ti me të gjuj unë për këtë dënimin O që të vlla, bësh? ai po e mbajti. Është dënimi i vështirë ky valla se do Ore Fabio, o profesor, ai po e mbajti më shumë 30 sekonda të çfarë dush ti plek. E mban, o vlla. Po çfarë thua profesor? Po e mban o tani se Po qysh e mbaka më vlla? E po ne kemi dalë gjithë normal, por ai se baka e mban. o vlla. E, e, e ke provuar në herë profesor? Ore mali ta kemi ikur në të borë, kemi ikur e vlla, Po më lere, thotë po se lere çka ke, lere vetëm çka do ke. pas do çi kujdes se mos më mbyllin live-in. Është ndryshe, është ndryshe kur ikën dhe është ndryshe kur fut atë akullin Po bol. mos më mbyllet live-i, prandaj po them. Po pse a mos po i themi ne mos të vis na vendi, le të kërceja, le të E hidhet. ka mbajt Lykja 5 minuta thotë ky tjetri, po jo orë. E ka mbajt Lykja, e ka mbajtur. Po, mos më mbyllet Ah, live-i. po, tjetër. Jo, ore, jo nuk mbyllet. ore. Ka hedhur lykje akull shet o vlla. Va, patjetër. Se kam me lojën tani të madhe, no, prandaj po them. o. Jo, ore, nuk të mbyllet tash. Aj. Po që të gjuj unë o Klevis? Me qa prit? Qa të më gjush? Me ça? Të di qa pretendon ti? Ti e di, fund. Balena po. Balena, hajde ta gjujmë një balena. Klevis. Tre piksat, puna gota, puna Foli gota, puna lojës. gota. Aman Po, ka o boshi. Aman o Lagje, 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 lagje. Ti do na akull dole. Na hedhësh ato doreza. Çuna burra. Ato doreza do na hedhësh një nga një. Da, po si Një do na film hedhësh po në një për dy avion, për o, tre. se një avion ma gjyti ai mua i çfarë vet na vet ja. Qa? Të bëjmë bajat unë, të bëjmë legend. Aty Ja, ashtu lash ajo vetë që në dorë, tani më vjen zor mua ti them hidh avionë. Po çuna, Jo, jo, hajde 350 Lojnë o vedi. Balen, qa ti them hidh avion? Po, mbaj dorezën Një avion në ma kokë. halli çfarë na vet ja, moj. Mos ta Teko, votë fare se avioni. Mbaje dorezën Ti për balena fund, ta valla, boj. them kur ta hedhësh. Nuk e mban asnjë se sekonda, po se mban dot profesori apo e E po mban, e profesori. mban, o çuna e mban, o i ka dhënë provat lykja. E mban, o Do vlla. bëhen koq. Jo. Like të gjithë, o çuna, like të gjithë. Lojë ta provojmë, ama mos e Vetëm like, vetëm like. Pse është dënimi? Po, babale. Inshallah sa mbi. Ella. Vetëm like të gjithë. Çuna edhe Ore goca. profesor, mos më mbyllet Ti live. the Fabio? Jo, Hajde ja morim këtë lojë ta shohim ama Po më nëse. mbyll live që kam Po kam ti na ndeshje marr të pra madhe, këtë lojë, o prandaj- çuna. Nuk të mbyllet se moqe e trurin, o vlla. Please, çuna do Ose të më marr mbyll këtë. para dy ditësh live mua, prandaj po them. Nuk Do të të marr mbyllet këtë o lojë në shok. motër. Na o që e truri, nuk të mbyllet o vlla, se nuk do shtjej fall TikToku Vjen, për të vjen. mbyllur këtë live, s'ka arsye. Ose do Po, çuna- ashtu punë, prandaj. Po jo o vlla, ti thjesht do e fussh atje dhe do Do po ti s'do futish pagurën kësuma, ti do e futish para. S'ka arsye Hajde o çuna. shok. O çuna Po dhe ta merr goca. për ta merr për seksualitet kjo. Live. Jo, Jo, ore, jo, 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 nuk Mbyllet e gjëra për tresh. Ai dhe TikToku vet thot ku e shon këtë pagurë, s'ka shon. O çuna dhe goca, Po profesor 290 foli lojë. Ec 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 çuna gota, ec i rujt zoti me tre. Ec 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 Gjithë ec. në lojë. Për e 290 pikë duan. Çuna dhe goca. Për mos futuni bëni njerëz gjithë në lojë. 290 kot mute, Pse bëni njerëz mute Të kot? gjithë në lojë, Po, çuna dhe çuna, goca, 290 të gjithë në lojë. 290 pikë, 290 pikë, 210 pikë. Të gjithë në lojë, o çuna. Bëni njerëz pa lidhje mute valla. 210 pikë. Po, Të gjithë në lojë, o çuna, Jam futuni në pikë, o lojë, çuna, jam 290 pikë, pikë, o çuna, futu një herë 300 Jam pikë. pikë, o çuna, jo, jo. Goli. Ec ec ec. Futuni në lojë, o Ore, çuna, di, 300 shtjezëm. pikë njëri. Jam pikë, o çuna, jam pikë, o çuna. Ec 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 çuna. Paska me mua. Po E, ba. bravo. Bravo. Por s'ka punë treshe. Profesore, o Ose çuna. si të keni? O el Edhe profesore. me tre fishe, herë tre dorez. Kush ka dorez? O profesor, ke dorez ande? Ka Ka poshi, dorez. ka dorezën, ka poshi, ka dorezën. Sa ka na poshi, morët ka ne në adresën shia më mos e tepër, ka bën dorezën, njerëz ka poshi. kështu mute Po kot. ka valla. po, Na shua morët ne, dorezën, s'ka o, punë quhet të tani treshe. dorezën. o. Foli ka poshi ta gjuaj o vlla se ka dorez. E di unë. se Nino, ka ai dorezë, dëra. ka Po goli, ja, ec unë, ec ore. Po ka Goli posh. ti ose kifteri jot është Gjuaj si, dorezën o vlla. Shikoj që më Po morët. Rusia, se më vlas na i Po ka për ka herë tresh. poshi, hidhe një dorezë o Ti s'ke vlla. ne tua zemra, çfarë? Rusia trujt zoti vlla, ti që gjyja ti ke herë tresh, ja ti e kishim pa. Po ka poshi. O Florent. Lajke ci, lajke ci. Ai s'ka problem. Futuni për tre, o çuna, për tre, për tre, për tre, se ka O, poshi, s'po Karin gjen do tjetër. dorezën ku është. Për tre, o çuna, për tre, për tre, Lajke për ci, tre, lajke për ci, tre, lajke për tre, ci. çuna, goca. Për tre, o çuna, o el profesore. Andi, respekt e vlla. S'kemi Po, dorez. Janë tre ata varikarin. Kena dorez kena po. Që janë herë tre varikarin në plot. E Një që jam motrë më. profesore se ka poshi o Klevis, po e gjen do dorezën. Po shi që na nxori na situata el profesore. O të ndoni, o Mikaela, o çuna. Bravo el profesore, bravo. Tani çuna dhe goca, o ka poshi, po ku na ike o vlla? Po çuna do na do marrim këtë lojë. Dhe fus akullin. Dhe fus Po Teko, ti akullin. ke dorez, a? 20 sekondat e fundit ke dorezën në Teko. Kini kujdes lojën, o çuna. Na morëm një lojë Teko, merr na këtë lojë Teko. Faleminderit Kini tre pikë. kujdes lojën, o çuna. Jeni E, se, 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 tek lojë, tek lojë, tek lojë, tek lojë, tek lojë, tek lojë. Ase na Po na je ti zemra, çfarë bën ti? Isha tash i hapës kam në ora Ka pesë, Çuna pritë do hedhim dorez, do hedhim dorez. Bravo, bravo, sa bravo. po ja, do në ndarë sa po telefon. Vetëm like, Sa busy. Firma fitu Je burse të ju kanë që keni shumë mundësi pikë. tre pikë, tre pikë këtu te ekrani. Pa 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 pa. Ju që keni mundësi na ndihmoni shumë që pikë. ta mba. Kanë shumë pikë o çuna. O el profesore, o çuna dhe goca, Sa shumë sa të keni like, këtu, vetëm hedhim like, dorezën. vetëm Keve më like. kur njeri të kam vlla. 4 5 0 4 9. O Sandri, o çuna. A ke njëri tjetër o plak? Jo, për zotin, se nuk shoh njeri, me thënë drejtën. Jo, jo, lere çfarë thotë ai se do gjyl fund andi. Hidhe dorezën, hidhe dorezën, hidhe dorezën, hidhe dorezën. Ore mos u gënjeni jo vlla. Dorezë dhe ne. Çuna, ku do të hidhe dorezën? Ku do të hidhe dorezën? Mos gjoni ata kemi dhe ne dorezë, kemi dorezë, kemi dorezë. Futuni dorezë. Po si se do na jo ne. Ka kapa që gjoki dhe pesa vlla Futuni barikari. dorezë o çuna. Futuni dorezë, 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 o çuna. Dorezë, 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 o çuna, dorezë. Bravo. O Flaurent. Bravo! O Flaurent. Ah, bravo çep. O Tego, o Queen. Respekt Rosian. Poshtë na ka Ore thash që bëhet dëmi sekondin e fundit valla. Guash na bën ai treni jot më rëp shtëpie. E shef ti e shok si mor loj? Zotë vlla. Po, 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 s'na bani E treni. ka e ka ka për pesë, a? Po ti po profesor, po ti Fabio lalën gjon o vlla që do s'ka njeri. Ore Klevis. O Florent, her tjetër zemra po e dorezë. Piko çfarë të bëj, Gjuj o për vlla. shembull, ke për gjy 2000 pikë? Bravo. Kërcitja vetëm 100 Po pikë. vlla, Po unë po kam po po shumë po. pika po. terrore, e kupton? Po çfarë të Na bëj? o ngrim zemra, për zotin thash. Hajde se s'lyj mo tani. O, o, Mos më mbyllet live mua se kam këtë tabelën lart për zotin. Nuk mbyllet, po si bitonin tek tek Për 300 pikë valla i lesh. E mos më mbyllet live se kam Nuk dorezën. mbyllet o Klevis, nuk të Po kam mbyllet. tabelën lart për sy të ballit ose po të gënjej vlla. Po vlla na shmene se ta fut, se ta fut pagurën mbi. Okej, o Klevis, mbyllë live-in, o Klevis, mbyllë live-in, hape O prapë. Klevis, Mbyllë nuk të live-in, ore, mbyllet ne o ka shok. mbyllë hape prapë po ka frikë, o vlla. Mbyllë hape prapë, ore. Hë? Po Kle, nuk të Mbyllë hape mbyllet prapë o live-in shok. po ke frikë, o vlla. Po nuk të mbyllet o jore, po e ore. Mos Po se e merr për sy Jo, ore, vlla, o Klevis. O vlla, fute qofse që nga ke fryma E merr TikToku për seksualitet o vlla. O Klevis, fute që na ajo lart, o vlla, fute. Fute, fute, fute poshtë. Poshtë, poshtë. Aty. Aty. Tani rri, hape lojën tani dhe ta kemi për matje kohe. Ore, mbështeteshin në në topet e te ose këtë barku, o shok, E mbështetë. ka mbështetur ai sa. Te topet, Mbështetë ku të mbështete veme me vlla se plas. Mbështete, mbështete te topet, mbështete te topet, lej llafin, mbështete. Ore mi ku topet djath keq dhe mo, dëgjoni. Ore, mbështete te topet, lej llafet, hajde. Po te topet e kam, a ku ta çoj me? Hec pak ma mrapa, o Klevis, hec pak ma mrapa, hec ma mrapa se nuk Po po shoh. bëhet live, jo vlla. Ha, rri Aty, aty, aty. aty rri. O vlla, e ka fut na, e ka fut lart brek ve, s'ka shanse blek. O po qa, thom se brek të mbajnë o babale. E, mbaj, mbaj. Aro. Ti psha motër. Hese, hese po iki se Po, këta Florian. po e. Hidhu, E, po ikin, po ikin profesor. O Rosian, Vlla, gjyti parë tre, gjyti parë tre, gjyti parë tre, gjyti A e parë tre. shiftot? Trujti i madh i Zot, mos harxhem o vlla. Na i gra kjo. Bernard. Renato. O Florent. O Mikaela. Jo dhe dorezën. Zjarr çuna. Se ka fut mirë burr. Se ka fut mirë për çfarë të bëj unë atë. Ja ashtu se ashtu bi poshtë ajo, rri drejt. Ore qa bi poshtë, Allah se gjitha i bidon, plasa çuna të gjuta, shumë faleminderit. O Mikaela, mos harxho. O Klevis, mos e ta heq vlla, futin këtë bëj pastaj, mos e pa pisë o Ka fut një shishe hakull. Jo se s'bën këtë plas, hakulli shkatron. Edhe sa ka, mo shok? Edhe Ta kem mbështet ka sa ka fillu. Sa ka fillu. Edhe 3 minuta. Qare? Edhe 1 minutë e 20 sekonda. Ai numëroi direkt ai, unë tisha, vlla. O Ka dash. prit sa herët o burra, herët. Edhe pak, edhe pak. Edhe një minutë ka fiks. 200 pikë, 200 Ore, pikë. mos ta i duar se shikën, o minuta. Rosiano trujt zoti, mos harxhem o vlla. Oh. Anisa. Iku, iku bolja. He has put ice on his balls. Tego. Just waiting to see Maria. what it will happen and how long he will keep it because he lost the first game. Rosiano. Un Tego, o shok, trujt zoti vllai. Në 40 sekonda Klevis. Ka futur akull te topet me bidon. Edhe 45 sekonda Klevis. 43. O, jo, nënë e motrë për kokë të plakës. Mari Lushi? O Florent, respekt. më. Edhe 30 sekonda Klevis. 28, 27, 26. Lej deri në fund, lej deri në fund. E ka futur e në fund. Hiqe, hiqe, hiqe. Po sa ka valla se ti që? E, tri, e 23 sekonda. I qërë pse fillon të ju skuq. Jo. E, hiqe, o vlla. Le ta heqë po se do të ngri sperma rob të shtëpisë. Shisha votër paj. Do ka gjëra se la po që në nami të jore. Po e zuri barku do të zaj. Mund ta zej barku na i ftoti. Pinë uja shumë, s'pi raki e. Do t'i fusësh, do t'i fusësh një gotë raki mbrapa o Klevis, që t'i vish në vete. Ja Ora, po mbaroj bashkë. edhe pak. Ja ora edhe pak, po ja janë sekondat aty. Të dhe pa, unë mata 4 orë, shiva robë. Unë disha plasa dhe tokë. Oh, shia, ro. E majti 5 minuta. Hello Maria, hello. O Klevis, bravo, e ka maj 5 minuta burrash. Bravo, Klevis, Po, bravo. paralizova vetëm. Oh, shia, ro. Po ku je o Klevis? E? Ku je? Po shti ta qik shesh ose të marrë qik frymë ose biqe. Ço, ço, hiqe se mbaroj punë, o shok. Mbarove o Klevis. Oqe, oqe, o vlla, po ra. Hiqe o Klevis. E mbaj Po të e gjatë vallani, minuta. po shkari im, se shkari jo, do më. Do ta heqë. Hajde hiqe o shok, ço se mbaroj loja, o gjigant. Ore dale se bisha nga topet e valla. Ore hoqe ti? Ore hajde këture. Janë bën si mi skuq, si mi skuq në furr. E rob të shtëpisë u smur. po. Jo, ma se s'ka gjë. Ka mbaruar punë. O Edhe Maria. nga tjetra që të balancojnë. Rekorde, o 5 minuta e kam bëjtë bale. Qa 5 minuta më se kam mbajt më shumë, je, je futi para pastaj u hap loja mbrapa. A ky babalja e tha, vije mirë, vije mirë, po fare gjë. Unë mirë e kisha futë më keq unë. Ore unë Unë thash gjesh hiqe mirë ty. të top. Unë gjesh akulli të topit keq fare. valla. Do të të lartë në llonç. Filluan të gjitha çajnë intrigante sa Klevis top e fishku i thënë. Ka lidhje valla se është gjitha i akull ky, është Kur kësi. të shohim, kur të shohim lajmërim njerëz ashtu. Jo, ore tjetër do ta bëjmë shumë e ta baj 5 minuta nën sjetull. Jo te topja, se na vëmë ne.